Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot do të gatuajmë së bashku recetën e qofteve të shtëpisë me lëng. Kjo është një recetë tradicionale e kuzhinës shqiptare. Nëna tona këtë recetë e kanë gatuar prej vitesh. Dikush mund të jetë mësuar që ta gatuaj këtë recetë me disa ndryshime, dhe ky që do të shikoni në videon e sotshme. Por gjithsesi, në fund fare receta del me të vërtetë shumë e mirë. Qoftet me lëng përgatiten shumë thjesht dhe është një ndër ato receta që të gjithë familje e pëlqejnë. Prandaj pa humbur kohë, le të nisim me përgatitjen e recetës. Në fillim do të përgatisim qoftet. Për përgatitjen e qofteve, në fillim do të rregjim bukën. Mund të përdorni çfarëdo lloj buke që keni dëshirë. Unë kam përdorur bukën që përdorim në shtëpi, që janë pite dy rrym, por ju mund të përdorni edhe bukë normale. Dhe bukën mund ta rregjni ose ta njomni me qumësht. Në këtë rast un kam përdorur një filxhan kafeje me qumësht. E kam hedhur tek tasi ku është dhe buka dhe e kam lënë për disa minuta që të pushoj në mënyrë që buka të rregjet mirë. Dhe kur bukën e keni gati, tani tek një tas i madh kam shtuar edhe mishin e grirë. Në këtë rast kam përdorur diku te 400 gram mish të grirë, të cilin e kam të përzier. Pasi një pjesë të mishit të grirë e kam pak më me shumë yndyrë në mënyrë që qoftet të dalin edhe më të mira. Megjithatë, ju mund të përdorni çfarëdo lloj mishi që keni në shtëpinë tuaj. Edhe më pas tek mishi do të shtojmë edhe përbërësit e tjerë. Un kam shtuar edhe një kokur qep të madhe, të cilën e kam prerë imët, qepën e kam ngrirë në blender. Gjithashtu, në blender kam ngrirë edhe 2 thelpinj hudhër dhe më pas qepën e ngrirë imët dhe hudhrat i shtojmë tek mishi. Gjithashtu, mos harroni të shtoni krip, pak piper të zi dhe piper të kuq. Do të shtojmë edhe bukën që kemi rregjur me qumësht. Do të shtojmë tek qoftet edhe një kokër vezë për të bërë mbledhjen e qofteve. Dhe në këtë pikë jeni të lirë të shtoni edhe erëzat tuaja që keni dëshirë. Unë preferoj që në këtë rast të përdor pak rigon dhe pak majdanos të thatë ku përgatis qoftet. Ju jeni të lirë të përdorni edhe erëzat të tjera nëse keni dëshirë. Pasi si që thash, kjo është një recetë tradicionale shqiptare, megjithatë në familje të ndryshme mund të shtohen ose të paksohen erëzat, varet edhe nga shija se si jeni mësuar apo si e keni gatuar prej vitesh këtë recetë. Dhe tani të gjithë përbërësit i trazojmë mirë, derisa të formojmë një masë homogjene. Brumin e qofteve e punojmë mirë, pasi në këtë mënyrë qofte dalin edhe më të mira, edhe më të buta në fund fare, edhe erëzat përzihen mirë me njëra tjetrën. Dhe kur brumin e qofteve e kemi gati, mund ta vendosni pak edhe në frigorifer, në mënyrë të tillë që qoftet të marrin edhe aromë më të mirë. Dhe nëse keni kohë, brumin mund ta lini për disa orë në frigorifer të mbuluar me një qese kuzhine, dhe më pas mund formoni qoftet. Formimin e qofteve e shikoni edhe vetë në video. Nuk ka nevojë për shumë shpjegime, mund t'ju them vetëm që madhësinë e qofteve e vendosni vetë, gjithashtu edhe formën e qofteve e bëni sipas dëshirës. Të gjitha qoftet që do të formojmë, do t'i kalojmë tek një pjatë me miell. I kalojmë qoftet në të gjitha anët tek mielli dhe më pas qoftet i lëm gati në një pjatë tjetër. Procesin do ta përsërisim derisa të përfundoj i gjithë brumi i qofteve. Edhe kur qoftet i keni përfunduar, pra i keni përgatitur dhe i keni kaluar edhe tek mielli, tani do të kalojmë në fazën tjetër të recetës. Për këtë pjesë na duhet një tigan që nuk ngjit, dhe aty do të hedhim edhe pak vaj dhe do të fillojmë të skuqim qoftet. Kur vaji është nxjerrë mjaftueshëm, do të vendosim qoftet për të skuqur një nga një
në temperaturë mesatare. Pra nuk na duhet që qoftet të skuqim në zjarr shumë të lartë, pasi do të na digjen, por në zjarr mesatar është më mirë që të gatuhen qoftet. Dhe pasi mendoni që qoftet skuqen mirë nga të dy anët, i largojmë ato dhe i vendosim në një pjatë ku kemi shtruar edhe letër guzhine dhe kështu procesin do ta përsërisim njësoj derisa të përfundojmë të gjitha qoftet. Nëse deri në të pikë, nëse ju doni thjesht të përgatisni qofte shtëpie dhe doni që qoftet t'i konsumoni kështu siç janë, pa tjetër që ju mund t'a bëni, pasi qoftet dalin me të vërtet shumë të mira, dalin të buta dhe plot lëng, por duke qënë se në këtë rast ne do të përgatisim qofte me lëng, sigurisht ne do të përgatisim edhe lëngun për qoftet. Pasi kemi përfunduar të gjitha qoftet, tek i njëti tigan, ku skuqim edhe qoftet, do të shtojmë edhe një lugë gjelle me miell. Po të doni, mund të shtoni edhe pak gjalp, edhe më pas, mielli t'i japë mjekaurdisje të letë. Nëse doni, mund t'a lini miellin që të ndryshoj pak ngjyrë, por jo shumë, derisa të largohet edhe aroma e miellit, dhe më pas, tek mielli mund të shtoni edhe ujin që do të na duhet për përgatitjen e lëngut. Mos harroni që ta trazoni shpejt e shpejt në mënyrë të tillë që të mos na bëhet mielli kokra, dhe kur masa bëhet e një trajtshme, pra nuk ka më kokrica mielli, tani jeni të lirë që tek mielli të shtoni edhe erëzat që preferoni. Gjithashtu mos harroni të shtoni edhe një lugë gjelle me salc speci ose salc domateje. Unë në këtë rast kam përdorur salc speci, të cilën mund ta shtoni ose gjatë kohës që mielli është duke u kaurdisur, ose mund ta shtoni siç e kam shtuar unë më pas, e kam tretur pak me ujë dhe ja kam shtuar lëngut. Dhe gjithashtu tek lëngu kam shtuar edhe pak rigon, pak nene xhik ose nane ose mëndër, siç quhet ndryshe. Mund të shtoni pak hudhër nëse keni dëshirë. Mos harroni të shtoni edhe kryp, sipas shijeve tuaja. Do të shtojmë piper të zi. Gjithashtu mos harroni të shtoni gjethe dafine, pasi jep me të vërtet një shije shumë të mirë, edhe një lug ose dy lug gjelle me uthull. Megjithatë, për sasinë e uthullës vendosni vetë në varësi edhe të shijeve tuaja. Do ta lëm lëngu që të marrë val për të paktën 5 deri në 10 minuta në zjarr mesatar. Dhe pasi lëngu ka marrë val, të paktën për 10 minuta, tani në tenxhere do të shtojmë edhe qoftet që kemi përgatitur. I shtojmë edhe qoftet, do ta lëm lëngun për të paktën edhe 5 ose 10 minutat të tjera, ose derisa të shikoni që ka marrë trashësinë që doni. Edhe më pas, gjellën e keni gati për ta servirur për familjarët tuaj. Siç e patë edhe vetë, një proces shumë i thjeshtë, një recetë me pak përbërës, me shumë pak punë, me shumë pak lodhje, dhe në fund fare përftoni një gjellë shumë të mirë. Unë ju solla mënyrën time se si e gatuaj këtë recetë për familjen time, sigurisht ju keni mënyra tuaja, mund të shkruani poshtë e komentet edhe mënyrat se si e gatuani ju për familjen tuaj këtë recetë. Mos harroni që nëse kjo recetë ju pëlqeu, t'i jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miq dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale.
Gjithashtu, mos ngurroni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilën e vogël anash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme, bashkë do të dëgjojmë sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.